shqiptar jam vetë, edhe raca jonë është me të vërtetë e pastër. Me të gjitha karakterizohen për mirë. Historinë tonë, fjalën e bukur, fjalën shqiptare, besën. Sa të fëtu miki? Gati 500. Gati 500? Tam. Dasëm ko gja. Sa po të bëhet dasëma? Përshëndetje. Përshëndetje dhe juja. Qështë kem? Mirë fanë njerët juja. Qështë po kalon? Mirë shumë. Rekajt kem? Prizrenit. Si Prizrenit. Po. A jeton në Prizrenat ku jashtë? Po jeton në Gjermani. A në Gjermani. Po. Që sa vitë në Gjermani? Jam që gogja ku atje. A të mind atje? Këtu kam mind, Prizren. A të mind? Po. A jeton në familje në Gjermani? Po, me familje. Okay. Sa vjen shpesh? Në Kosovë. Dyherë, triherë vi. A shë e mjaftushme? E mjaftushme, së mund dhe me thonë, po mirë është. Ka ne kini në Kosovë këtu? Këtu kemi familje gjanë. Familje gjanë? Po. A jo merë mali për ta? Pa tjetër shë po. Inderum, po më të rëkanë, jashtë, me që ka mirëni? A punoni? Po. Punoj me miksi, jam salë të operimit. Salë të operimit? Po. Super. Më të në asistent je, apo? Po, asistent. Asistent i cilit lami? Sa kirurgjike. Po. Kësë dy atje? Po, atje kam studiu. Është kjo shumë e mirë që dhe më tonë një person, një shqiptar që punon me një vend atje. Kështu e ndërëm? Po. Sa veqar jetim val? 24. 24 veqar? Po. Më duke kështu i ri. I martu ma je? Jo, halo. Halo, si je. Po. Halo, se kënë gjetë atë personin e zemrë sonë. E kam gjetë, i vejum jam. A i vejum jam? Po. Super. A ki shqiptare? Shqiptare, pa tjetë është po. Super. Që shenë njëftu me to? Jena njëftu me një dasën. Me një dasën? Po. A të regona pa të shqipo, a jo ty ati to? One pash ato, pa tjetë është po, one pash. Po. Edhe ndodhi. Edhe? Ndodhi. Ndodhi ajo? Po. Ma sa vë fejut? Kena fejut pas një viti. Pas një viti? Po. Qa me ndimi ki për vajzat kosovare, shqiptare për gjithësi kretë? Pa tjetë është po, na shqiptarët jemi racë bukur, jemi racë mirë edhe i kemi të natë mirat. Së me me full diqka keqë. Ma thonë? Unë jam shqiptarë vetë, jam prej gjallin shqiptarët, kërë që femna shqiptarët, kosovare, pa dyshim që janë matë mirat në botë. Matë mirat? Po. Se po thu matë mirat janë? Me qka? Shqiptarë jam vetë, edhe raca jonë është me të vërtet e pastër. Me të gjitha karakterizohen për mirë. Me qka kërë në është për shambull që shqiptarëti? Historinë tonë, fjallën e bukur, fjallën shqiptare, besën. Po me dojë që këto jenë të mjaftushme, po. Besën po të. Po. Sa, atë ka thëri kush prej besës? Për fjallën? Tash jo. Dështë ta jam haloj i vi, mirë për deri tash jo. Dhe tash jo? Jo. Për qka të mërmali për Kosovës, që se ki ati? Për Prizrenin. Për Prizrenin? Po, mërmali. Qka tjetër? Për shambull, na ju shqim, t'i qka që... Po, pas i atje jo me familje, në cëmë mërmali shumë, se nona i bën gjitha atje. A gjitha? Po. A këmë në bodosëm tipike shqiptare? Po, tipike shqiptare. Kër e ki plan me bodosëmën? Me të 19 në gusht. Që të kushtin? Po. Super. Sa të fëtu miki? Gati 500. Gati 500? Po. Dasëm, ko gja. Sa po të bëhet dasëma? Ah, se di, nuk e di. Me di të din, pak, së me kaldun ashti. Sa, prafësisht? Përbes nuk e di. Përbes nuk e di. Ku 23.000 euro po bëhet? Nuk me me dhonë qmim. A nuk me dhonë qmim? Baba i ka bëhet të gjitha këto. Të baba? E ki ndimu dhe ti? Po, pa tjetër shumë. Oke, a duhet dasëmat me ngarku? Si pas teje? Të gjitha me norma. A me në që normat për i te kalojmë në anë aje? Ku e di, do është ta. Me sa disa borgje marën, hin kredit për në boni dasëm? Po, në basi është mirë për ta. Nëse ata shtojnë që është mirë për ta, atër pëse jo. Po, me ndoj kështë. Sa të rgove, nusja jote, a kam jetu me printe tu? Pa tjetër që po. Kam jetu me juve? Po, kam jetu me njeve. A të pëlqen me jetu me printe tu? A ki thonë tja, po? Na kemi, në fakt, banisë tonë, mi po e që jemi ofër printve. Printë janë akuma të rije dhe... Po, me njeve kam jetu. Që ka mendojnë për ato bojnë, ta që si dojnë në print e burrit? Nëse edhe buri vetë është e darësyshme që mësë me jetu, atër është në regullë. Pse jo? Një mesaj krejt për fund për Kosovën? Me do është vendin tonë, pa tjetër që po, edhe mi po pushime gjithë mund vendin tonë. Ska më matë mjëzë vendin tonë, që kjo ke mesajë. Ndërëm përshëndetë shumë. Në aqëm Kosovë, gjithë mirët. Mirë pafshë.